إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Shikoni se si më këta jetë nxiten zemrat. Sikur ajeti të fillonte duke na urdhëruar Allahu që të dërgojmë salavate profetit, kjo do të ishte një çështje madhore. E ç'mund të jetë kur Allahu përpara këtij urdhri e fillon duke lajmëruar që ai e bekon profetin me salavate, gjithashtu edhe melaiket luten për profetin duke bërë salavate. Nëse kuptove këtë, dije se kjo tregon se e para, kur Allahu filloi së pari me veten e tij, kjo tregon se salavati ndaj profetit është një punë madhështore. E dyta, të bësh një veprim që Allahu ka filluar fillimisht me veten e tij, do të thotë që zemra jote të rrah fort nga dëshira për ta bërë atë. E treta, kur melaiket luten për profetin duke bërë salavate për të, do të thotë që zemra dhe goja jote mos pushoj nga salavatet, nga dëshira për të bashkuar me melaiket e qiellit në të njëjtin veprim. E katërta, para se të thotë ty, o robi im, bëj salavate mbi profetin, tha, unë e bekoj atë me salavate. Për Allahu, më thuaj çfarë ndikimi kanë këto fjalë në zemrën tënde? Çfarë ndryshimi do të bësh ti në jetën tënde? A do bëhesh më kopratës? A do të kalojnë ditët dhe netët dhe numri salavateve tua dhe profetit të jetë shumë i pakët? Dhe së fundmi, profeti ynë i dashur nuk ka as pak nevojë për salavatet tona, sepse Allahu i lartmadhëruar ka bekuar atë me salavatet e tij. Engjujt e pastor bëjnë salavate për të. Allahu i madhëruar ka pasuruar atë, e ka bërë të panevojshëm për salavatet tona, por salavatet tona ndaj tij janë nderë dhe krenari për ne. Prandaj, le të arrijmë këtë nderë në dynjë dhe në ahiret, dhe të bëjmë sa më shumë salavate për të dashurin tonë, sallallahu alaihi wasallam.